S.A.P. Rocky u arrestua ditën e djeshme në Barbados, lidhur me një të shtëm të dyshuar në nëntor. Reperi I njohur u lirua pasi pagoi një garanci të caktuar prej më shumë se gjysmë milion dollarësh. S.A.P., I lindur si Rocky Myers, u arrestua të mërkurën në Los Angeles në lidhje me një gjuajtje të bërë vitin e kaluar. A I mbërriti në aeroportin e Los Angelesit me një avion privat, pasi ishte disa ditë në pushime bashkë me partnerën e tij Rihanna. Hollywood Life konfirmoi se artisti është nxjerrë nga terminali në Pranga. Më 5 nëntor 2021, rreth orës 22:15, një debat mes dy personave ka ndodhur në zonën e Selma Avi dhe Argyle Avi në Hollywood sipas departamentit të policisë në Los Angeles. Debati është përshkallëzuar dhe ka rezultuar që I dyshuari ka gjuajtur me pistolet në drejtim të viktimës. Nga ngjarja, viktima ka pasur rëndime të lehta dhe më pas ka kërkuar treatment mjekësor. Viktima dyshohet se ka pasur rëndime në dorën e majtë.